379 rrasë të reja me Covid u zbulua në 24 orët e fundit në të gjithë vendin. Një numër ka që lartë nuk registroje prej marsit të kaluar. Bi 5.300 testime u kryen për të gjetur këta të infektuar, më shumë ka tirana, që i kalon një qinë rastet. pas taj vinë lejja, dursi, lushnja dhe vlora. Ta shme numëri i pacientëve aktivi ka kaluar 2.000, ku më të shumë tja në kryë qytet. Fatkecish një 79 vjeqar nga Elbasani nuk imbjetoj do të këti virusi, Në spitalin infektiv janë të shtruar 38 pacient, të cilët ka nevoj për trajtim të specializuar. Në 24 orët e fundit të shëruarit janë 39.